E pa besueshme dhe e frikshme, Elton Deda nuk e beson lajmin e trish, tregon planin e madh që kishte kant autori, kujtim Prodani ishte e qytetari ideal dhe e njëri bardh. Këngëtari Elton Deda ka kujtuar kujtim Prodani në një emision televiziv vetëm disa çaste pasi kantautori është ndar nga jeta prej COVID-19. Deda thot se lajmi është i pabesueshëm dhe i frikshëm, teksa thekson se Prodani ishte qytetari ideal, pa asnjë ambicie të keqe, dhe dëshirë kishte vetëm të luante muzikë. Herën e fundit që Deda e ka parë ka qenë para 3 javësh ose 1 muaj, teksa kujton se ishte me shok në një tavolinë dhe ka ftuar Prodanin të bashkohej, por ai nuk donte dhe qëndroi në cep për të pirë një birë. Pashtu Deda thot se Prodani kishte në plan të bënte një tur në përrethe, por izolimi total i Shqipërisë ia ndërpreu, teksa kishte edhe një plan tjetër pas kësaj. Lajmin e mora nëpërmjet mediave. Çuni i Xhajës kishte postuar: "Jam shumë i tronditur për këtë. Ka qenë qytetar ideal, një njeri i bardh, pas një ambicie të keqe. Kishte vetëm dëshirë të luante muzikë. E kam pasur shok të vjetër që në vitet 90, për mua është e pabesueshme dhe e frikshme. Si e kujtoni kujtim Prodanin? Ka qenë para 3 javësh, 1 muaj, tek një vend që rinim bashkë. Erdhi ato ditë isha në tavolin me miq të tjerë. Nuk para përzieje, kishte natyrën, i pëlqente vetmia. Ishte i veshur me atë xhupin kaf, pak sportiv, na përshëndeti me pantallona të zeza të ngushta. Merrej me sport, shkonte në gjirin e Lalzit dhe bënte vrap. Ne ftuam në tavolin, por tha që do të pinte tek cepi një birë. Kjo ishte era e fundit. Kishte një koncert që isha pjesë e tij. E bëri vetëm me piano dhe një kitarist. Ishte koncert i bukur, shumë komod. Donte të livadhte në rrethet e Shqipërisë. Në momentin që u mbyllëm, u prish plani pasi e kishte bërë kalendarin. Kishte një plan tjetër, por donte të konsumonte këtë koncert.